Rrëfimet nga Shën Agustini. Nuk ka kohë pa krijim. Ndërsa në qofë se ndonjë është aq i lehtë nga mendja, sa të shohë ëndra me sy hapur për kohë dhe më të largëta, si dhe habitet që ti, një Zot që mundesh për gjithçka që krijon dhe ndihmon, krijues i qiellit dhe i tokës, ke pritur shekuj të shumtë para se të vijë dorë mbi një vepër kaq madhështore, ai të zgjohet dhe të hap sy të mirë, sepse është jo reale ajo gjë për cilën habitet. Po si mund të kalonin ata shekuj të shumtë, sikur të mos i kishe bërë ti, krijues i të gjithë shekujve, ti që i cakton ata? Si mund të ketë një kohë që të mos e kesh caktuar ti? Si mund të ketë kaluar në qofë se nuk ka qenë kurrë? Në qofë se tek e fundit, e gjithë koha është vepra jote, dhe në qofë se ka pasur një kohë para se ti të bëje qiellin edhe tokën, përse thuhet se ti qëndroje larg nga çdo vepër? Pikërisht atë kohët më parshme ti e kishe bërë dhe nuk mund të kalonte asnjë çast i vetëm kohe para se ti ta bëje kohën. Ndërsa në qofë se koha nuk ekzistonte para se të bëheshin qielli dhe toka, përse duhet të bëjmë pyetjen se çfarë bëje ti atëherë? Nuk ka një atëherë aty ku nuk ekzistonte një kohë. Përjetësia hyjnore mbi kohët. Kjo nuk është në kohën që ti paraprin kohën. Përndryshe, nuk do të paraprije çdo kohë. Nga maja me lartë të tanishme së përjetëshme, ti e paraprin të gjithë të kaluarën dhe qëndron mbi të gjithë të kaluarën. Pikërisht sepse është e ardhme dhe pasi ajo do të vi, do të kaloj. Ti gjithmoni e njëjtë dhe vitet e tu nuk do të zhduken. Vitet e tu nuk shkojnë dhe vijnë, ashtu si që bëjnë këta tanët që i ikin të gjithë, që se cili të ketë mundësi të vi. Vitet e tu e qëndrojnë të gjithas bashku. Pikërisht sepse qëndrojnë atje dhe nuk shkojnë, ato nuk dëbohen nga vitet që do të vijnë, nuk kalojnë. Ndërsa këta tanët do të jenë të gjithë, kur të mos jetë më asnjë. Një ditë e vetme janë vitet e tua dhe dita jote nuk është çdo ditë, por sot. Sepse e sotmja jote nuk ja lë vendin të nesërmes, ashtu siç nuk i ndodh ditës së djeshme. E sotmja është përjetësia për ty. Për këtë ti krijon të bashkëpërjetshëm atë të cilit ti i thua, sot do të lindesh. Ti ke bërë çdo kohë. Je para kohës dhe nuk e pasur kurrë ndonjëherë një kohë ku nuk kishe ende kohë. Për konceptin e kohës. Kur pranë asnjë kohë, ti nuk e ngelur pa bërë gjë. Sepse vetë kohën e ke bërë ti. Nuk ka periudhë kohë që mund të quhet bashkëkohëse me ty, sepse ti ngelesh për erë. Dërsa një kohë e përhershme nuk do të ishte kohë. Pra çfarë është koha? Kush do të na jap për të një përkufizim të shkurtër dhe të thjeshtë? Kush do të arrijë të kap atë, të paktën me mendimin, aq sa mund të flasë për të? Çfarë ka që ne kur flasim e quajmë aq të sigurt e të thjeshtë sa koha? Padyshim e kuptojmë atë që themi. E kuptojmë edhe kur për të dëgjojmë të flitet nga një tjetër. Pra çfarë është koha? Në qoftë se nuk ma kërkon kush, unë e di. Në qoftë se duhet i shpjegoj atij që ma kërkon, nuk e di. Megjithatë, unë me qetësi pohoj se e di që në qoftë se nuk do të kalonte asgjë, nuk do të kishte një të kaluar. Në qoftë se nuk do të vinte asgjë, nuk do të kishte një të ardhme. Dhe në qoftë se nuk do të kishte asgjë, nuk do të kishte një të tashme. Po atëherë, në çfarë mënyre ekzistojnë dy
prej këtyre kohëve. E kaluara dhe ardhmja, në qoftë se e kaluara nuk është më dhe ardhmja nuk ka ardhur ende. Sa për të tanishmen, në qoftë se do të kishte gjithmonë të tanishme dhe nuk do të kalonte në të kaluarën, nuk do të ishte kohë, por përjetësi. Në qoftë se pra e tashmja, për të bërë pjesë në kohë, ndërsa ekziston sepse kalon në të kaluarën, me çfarë kuptimi themi që ekziston edhe ajo? Në qoftë se pikërisht arsyeja e vetme për të qenë është që nuk do të ekzistojë. Në fund fundit, a është e vërtet ashtu siç pohojmë ne, që koha është për arsyen se ajo synon për të mos qenë? Zgjatja e së shkuarës dhe e së ardhmes. Ne e quajmë kohën të shkurtër ose të gjatë, edhe pse kështu quajmë vetëm të shkuarën apo të ardhmen. Për shembull, 100 vjet të kaluar deri më sot përbëjnë një të kaluar që ne e quajmë të gjatë. E njëjta gjë vlen edhe për një të ardhme për 100 vjetësh duke nisur nga sot. Ta zëm se 10 ditë të kaluara apo të ardhme përbëjnë një të kaluar dhe një të ardhme që ne i quajmë të shkurtra. Po si mund jetë e shkurtër apo e gjatë ajo që nuk është? E kaluara nuk është më dhe e ardhmja nuk ka ardhur ende. Prandaj për të kaluarën nuk duhet të themi është e gjatë, por ka qenë e gjatë dhe për të ardhmen do të jetë e gjatë. Jezu Krisht, drita ime. Ndoshta edhe këtu e vërteta jote po tallet me njeriu. Kjo e kaluar që ka qenë gjatë, ka qenë e tillë pasi kishte kaluar apo kur ishte ende e pranishme? Në të vërtetë, për të qenë gjatë duhet të ekzistonte, pra mund të ishte e tillë vetëm përderisa ekzistonte. Por e kaluara nuk ishte më, dhe duke mos qenë fare, as nuk mund të ishte e gjatë. Për këtë arsye, për të kaluar nuk do të duhet të themi as që ka qenë e gjatë, në të vërtet, nuk kemi për të gjetur kur se çfarë do të kishte qenë e gjatë, pikërisht sepse nuk është nga çasti që ajo ka kaluar, por më mirë do të duhet të themi ka qenë e gjatë ajo kohë e pranishme, sepse ishte e gjatë ndërkohë që ishte e tanishme. Përderisa nuk kishte kaluar ende, dhe nuk kishte pushuar ende së qëni, ishte pikërisht diçka. Prandaj në këtë rast, edhe e gjatë, por pasi ka kaluar, pushoi edhe së qëni e gjatë, në vetë qastin, kur pushoi së qëni plotësisht. Zgjatja e së tashmes. Le të shikojmë nëse e tanishmja o shpirt njerëzor mund të jetë gjatë. Sepse ty të jepet për të ndjerë dhe për të matur gjatësinë. Çfarë do të më përgjigjesh? Më thuaj, a është e gjatë një e tanishme që zgjat 100 vjet? Por më parë shiko se mos 100 vjet janë të tanishëm. Nëse ka filluar viti i parë i tyre, është ky vit që është i tanishëm. 99 të tjerët janë të ardhshëm dhe prandaj nuk janë ende. Në qoftë se ka filluar viti i dytë, një vit pra është i kaluar, tjetri i tanishëm, pjesa tjetër e ardhshme. Për çdo vit që do ta pranojmë të tanishëm mes 100 vjeçari, vitet që sipas rradhës i paraprin janë të kaluar. Ata që do të vijnë pas do të jenë të ardhshmit. Prandaj 100 vjet nuk mund të jenë të pranishëm. Të paktën, shiko të mos jetë i tanishëm viti që ka filluar. Do me thënë, në qofë se nga ky vit kalon muaj i parë, gjithë muajt e tjerë janë të ardhshëm. Nëse është muaj i dytë, i pari ka ikur dhe të tjerët nuk kanë ardhur ende. Pra as viti që ka filluar nuk është i gjithë i tanishëm dhe në qofë se nuk është i gjithë i tanishëm, nuk është viti i tanishëm. Një vit përbëhet nga 12 muaj dhe nga këta është i tanishëm vetëm ai që ka filluar, cilido qoftë ai, të tjerët janë të kaluar ose të ardhshëm. Megjithatë, as muaji që ka filluar në të vërtetë nuk është i tanishëm. Vetëm një ditë është e tillë, nëse është e para. Ditët e tjera janë të ardhshme, nëse është dita e fundit,
gjithë të tjerat janë të kaluara. Dhe një muaj çfarë doi ndërmjetëm që ndron midis muajve të kaluar dhe atyre të ardhshëm. Ja ku e kemi pra të tanishmen. Koha e vetme që e kemi gjykuar të mundshme për ta quajtur të gjatë, të mbledhur vetëm në hapësirën e një dite. Por le ta shikojmë edhe këtë sepse as edhe një ditë nuk është kurrë gjitha e tanishme. Prej 24 orëve që midis natës dhe ditës se përbëjnë, ora e parë i ka të gjitha të tjerat përpara për të ardhur, ora e fundit i ka lënë të gjitha prapa krave dhe secila prej orëve të ndërmjetëve ka paraprirse, pra të kaluara, edhe pasuese, domethënë të ardhshme. Secila orë e veçantë është një ecje e grimcave kohore më të vogla, ato që e kanë nisur fluturimin janë të kaluara, ndërsa të ardhshme, ato që kanë ngelur. Në qoftë se mund të mendohet një pjesës kohe që nuk mund të ndahet më tej në pjesës atë tjera, sa do të vogla që t'jen ato, vetëm ajo mund të quhet e tanishme. Por edhe kjo fluturon me aq shpejtësi nga e kaluara në të ardhmen, sa nuk ka as vazhdimsin më të vogël. Sikur të kishte, do të ndahej në të kaluar dhe në të ardhme, por e tanishme nuk ka as një shtrirje. Në fund të fundit, ku ka një kohë që mund të quhem të gjatë? Mos valle ardhmja? Nuk themi me siguri që është e gjatë, sepse ende nuk është, do me thënë që duhet të jetë e gjatë. Më mirë të themi do të jetë e gjatë. Kur do të jetë e tillë? Në qoftë se dhe atëherë do të jetë përsëri e ardhme, nuk do të jetë e gjatë, kur nga e ardhmja që ende nuk ekziston, do të filloj të jetë dhe do të jetë bërë e tanishme. Po në qoftë se jehon ende në fjalët e sapo thëna, zëri i vetë tashmes e cila mohon se mund vazhdo gjatë. Me gjitha të Jezu Krisht, ne i perceptojmë hapsirat kohore, i krahasojmë dhe i quajmë më të gjata ose më të shkurtra. Madje e masim sa më e gjata apo sa më e shkurtër është një kohë nga një tjetër, si dhe e llogarisim nëse është sa dy fishi apo tre fishi, ose që njëra kohë është njësoj sa tjetra. Kohët e kaluara, që nuk janë më, ose ato të ardhmet, të cilat nuk kanë ardhur ende, kush mund t'i mas? Vetëm në qoftë se ndonjëri ka guximin të pohoj se mund të matet edhe ajo që nuk është. Pra me kalimin e asaj, koha mund të mndihet dhe të matet, pasi ka ikur, nuk mund të matet më, sepse nuk është më. Ndoqët rrëfimet nga Shën Agustini.